kemi tani në intervist, jo më këtë cilësohet si prima dona e Shqipërisë. Një nga artistet më sukseshme të këti vendi, një prej personazheve kryesore të këti edicionit të dytë Big Brother VIP Albania, antagonistja e famshme Olta Gigjari, vjen ekskluzivisht për Radio Televizionin e Kosovës dhe emisionin Zonë në një intervist ndryshe nga to se çka jemi mësuar ta dëgjojmë të flasë deri më tash. Olta për emisionin ton, flet dhe zbulon, diçka që nuk kemi dëgjuar më herët, kështu që ndjekim bashkë dhe kthehemi për të bërë mbylljen e emisionin për sonte. Mishte emisionit ton, pas një emisioni fantastik, super dinamik dhe intervistës të realizuar me fituesin edicionit të dytë Big Brother VIP Albania, Luiz Ellin. Pyetjet kanë qenë të panumërta në fashët tona, qoftë në Facebook ose Instagram, në profilet tona, se kur do ta kemi në intervist Olta Gigjarin. Ne morëm mundimin dhe me shumë knaci dhe privilegje jonë është që erdhëm në Tiranë për ta intervistu Oltën dhe falenderojmë përzemërsisht për gatishmërinë e saj që të jap intervist për mediat Kosovë. E pse jo në televizionin publik, Olta, faleminderit për kohën. Faleminderit, përshëndetje Kosova, jam shumë e gëzuar që po jap një intervistë posaçërisht për shqiptarët e Kosovës. Ju dua shumë. Kënaqësi e veçantë, Olta. Ku po e nisim? Po fillojmë aty ku e la, që më vazhdu me aktrimin, me karrierën, po kthehemi po nisim te Bigu. Një eksperiencë po besoj fantastike. Jon te kalu dhe jon thyr pritshmëritë nga ky edicion i dytë. Për ty çu shka qenë? Po ka qenë një eksperiencë unike, eksperiencë shumë e bukur, eksperiencë për cilën nuk jam bërë as pak pishmanë që kam bërë, po të kthesha mbrapsht do ta ribëja. Okay. Kam mësuar shumë gjëra dhe kam sfiduar veten time. Unë siç e kam thënë dhe natën që kam dalë, natën e 1 prillit, që askush nuk e besoi që unë po dilja vërtet, sepse ishte dita gënjeshtrave, siç e kam thënë dhe me 1 prill që Big Brotherin tim unë e kam fituar dhe realisht ndjehem një fituese përballë vetes time, sepse sfidat më të mëdha i kam pa diskutime veten time. Nëse Olta Gigjari do ishte prezente edhe nuk ishte me dhënë dorëheqje kushtimisht themi dhe ishte në natën finale, a kishme fitu? Po pse jo? Them që po, nuk e di, se di. Paralizit, ja, në fund. Se di, kjo do të mbetet një mister për jetë. Për jetë. Po, për jetë një mister. Edhe pse si natyrë, Olta dukesh që nuk i pranon humbjet, madje nuk një humbje. Kritikat, ofendimet i ke marrë me shumë sportivitet. Mbretresha e quaje veten. Disa tjertu... E quaje unë veten mbretresha? E quaje ti veten dhe të kanë quajtur. Më leta përfundoj. E quaje veten mbretresha, ishe prima dona jashtë, por edhe të kanë cilësu si kulqedra. Cilat shion të më shumë? Shiko, po t'i bashkosh të treja bashk, është një kokteli mrekullueshëm. Kështu që nuk do t'hiqja asnjërën. Ata që mi kanë thënë këto epitete, më shumë ti janë, epitete që është përdorë më shumë ti për mua është prima dona. Ajo është e vërtet, mbase nga atitudi im, mbase nga mënyra e sjelljes time, nuk e di, e pa, e shkujdesur, sepse unë kam një sjellje të shkujdesur. Më cilësuan si të tillë. Ishe krye fjala e 24 djetorit, si banorja me ndoshta emrin më të madhë që u bë pjesë e formatit Big Brother edicionit dytë. Dhe nëse në edicionet e kaluara është dashur kohë me u gjetë personazhi kryesor, një ndër personazhet kryesore, në këtë edicion si kur u gjetë në natën e parë. E ndjeje, e dije, si bënte të ndihër kë fakt? Shiko, fati këtë vit ishte që kishte dhe aktorë të tjerë, si Amos, si për shëmbu, Erion Mustafa Raj, Gent Hazizi, ishim një grup aktorë shumë të lezeqëm që kemi pasur marrëdhënie bashkë në për skenat e teatrit ose në për shëgjërimet e filmave. Dhe kishim një background shumë të mirë. Dhe në karrierën tonë kemi një experience shumë të madhe. Unë të paktën kam një karrierë gjatë edhe shumë të mirë. Dhe për këtë, askush nuk e besonte që unë do të bëhesha pjesë e një reality show si Big Brother, por edhe mua vetë ndonjëherë më duket e pabesueshme që kam marrë pjesë. Akoma nuk më besohet, por ja që e bëra.
E bëra sepse një çmenduri të tillë nuk mund të rija dot pa e provuar. Dhe është e vërtetë që gjatësia e karrierës bën që të ndihesh shumë mirë. Bën që të ndihesh shumë mirë sepse askush nuk guxon dot të thotë kush je ti dhe çfarë ke bër, edhe pse aty brenda nuk ka ndodhur dhe me personazhe të tjerë që në fakt ishin në hapat e fare në hapat e parë të karrierës tyre. Nuk është se kishin një background kaq të gjerë sa imi ose sa i dikujt tjetër aty brenda. Por sigurisht që të bën ndihesh mirë, të bën ndihesh absolutisht më sigurt dhe personazh më i fortë, sepse superiore? Publiku po pse jo, dhe superiore, por publiku të njeh më mirë. Domethënë publiku mua më njihte shumë mirë nga punët e mia në teatr dhe në film gjithashtu, por dhe si një showgirl, le të themi, nëpër emisione të ndryshme televizive. Olta, kinematografia në Kosovë ka një hap të madh, të rritshëm shpejt, sidomos në dekadën e fundit, qoftë me filmat që janë pjesë e tapeteve të kushëm, Berlinalen, kanë në Amerikë, filmi shoktike, i njep gjitha këto. Edhe gjithmonë ka dhe koproduksione që ndodhin mes aktorëve të Kosovës dhe Shqipërisë, zemri me lëkuar gjithmonë ke qenë ti. Në Big Brother, një aktore apo Olta që realisht është një reale? Së di, unë edhe nuk kam shumë qejf të përgjigjem kësaj pyetje se çfarë do lloj gjëje që them unë. Publiku tashmë ka një mendësi të vetën, ka një ide të vetën dhe nuk është se unë doja ndryshoj nëse unë do të them diçka që unë mendoj dhe besoj vërtet. Do ishte shumë bukur që ti lija të mendonin dhe të besonin atë që ato kanë dëshirë më shumë. Free mind, free spirit. Po. Për disa kam qenë super aktore, që për mua gjithsesi është kompliment shumë i madh, sepse të qëndrosh 100 ditë brenda shtëpisë dhe të ish një super aktore, dhe mos e kuptojnë të tjerët që ti ke qenë një aktore dhe ke aktruar, për mua është një arritje shumë e madhe. Por dhe tjetra, nëse un kam qenë një njeri jashtëmase real, prapë edhe kjo është një arritje shumë e madhe për mua, e kupton? Kështu që në të dyja kahet, në të dyja rastet, për mua është kompliment. Mos vesh pikëtu të aktorës për një aktor, edhe një aktor është shumë e vështirë. A ke mujtë mu zhvesh për këti pektu, petku për 100 ditë? Se di dhe nuk më intereson fare a kam mundur, apo jo, di që është eksperiencë që e kam shijuar shumë. Nuk e di, tjerat pastaj nuk kanë rëndësi fare. Roli më i mirë që ke pas në karrierë? Do doje të doja Big Brother? Roli më i mirë do të vi tani. Tani do të vi roli më i mirë. Që i bjen? Që e të punu? Kaq, nuk pronsohem më shumë. Po ditë them që roli më i mirë do të vi tani. Është përfol shumë, apo e këzona? Vazhdo. Pes bulon ti, është përfol një film i mund shumë me Luizën. Qëka është do diskutu di shka, na fëjtë? Nuk e di. Vërte që apo diskuto që janë të lajmë, që qërkullojnë. Nuk e di. Nuk e di. Jo, nuk e di, nuk mundem të them do të asgjë, nuk e di akoma. Nuk e di akoma. Nuk e di. Olta, në shpinë e Big Brother je pasi një vajzë shumë e fort, një karakter shumë i fort që shumë pak ja kemi po anët emotive. I ke qenë shumë e përmbajtur në fakt, edhe kur është bërë fjallë për familjen, për djallin, nuk është se je shprej shumë e tjere, dere në momentin e fundit kur ishte ajo java kritike, po nëse mundemi me e qujtë, kur ti vendose me u ljargu nga kjo garë. Pse u bë mali aq i madh pikrisht në atë kohë, kur ti besoj e dije që ishe një prej pretendenteve për qenë fituese e këti edicioni? Shiko, do da njës me këtë fjali që e them gjithmonë. Unë hyra në shpinë e Big Brotherit për një muaj. Dhe mendoja dhe thoja që nëse unë doja dalë do të rinjë muaj aty brënda, unë do jem wow, do më thëndë, vetja ime do më surprizoj shumë. Sigurisht që ndonja 100 ditë, sepse aty sfida, gara bëhet shumë e madhe dhe unë nuk para jam njëri që e ishdor nga sfidat dhe nga gjërat që më japin adrenalin ose më hapin punë, më hapin probleme. Do me thënë më shtyn, më yshtin dhe temi që të vazhdoj akoma dhe më shumë, akoma dhe më shumë. Kurse nga ana tjetër për jetën time, do të thoja që jam shumë krenare që në një format të tillë, ku ti del gati i zhveshur në mënyrë figurative, unë arrita të mbaj hermetike jetën time. Sigurisht që kjo nuk ka qenë si rrall, ose si askush do të thoja unë, ose më thuaj dikë, kush e ka bërë këtë që ty Big Brother dhe të mbaj hermetike jetën e vet. Unë nuk mbaj mend një personazh që ta ketë bërë, nuk e kam në mendjen time një të tillë që mund të ketë ndodhur. Ja, e bëra unë. Sigurisht që nuk ka qenë pa kast. Ka qenë e mirë menduar nga ana ime. Por dhe ka qenë rruga me vështirë, sepse mua më duhej që çdo gjë ta mbaja për brënda, më duhej që çdo gjë ta kapërdia vetë,
dhe më duaj që të mos tregoja të mos tregohesha vulnerabël në momentin që unë ndihesha, dhe mos tregohesha e thyeshme, lehtësisht e thyeshme në momentin që unë realisht ndihesha lehtësisht e thyeshme nga malli që kisha për djalin, nga malli që kisha për bashkëshortin tim, për mamin, për familjen, për gjithë njerëzit e mi të afër. Sepse kisha hyrë në një lojë vetëm, do të luftoja vetëm, dhe ashtu bëra dhe dola vetëm. Dhe nuk doja të përfshija askënd tjetër, përveç se vetes time dhe shpirtit tim. Kjo përmbajtje të konsumoi ty si olt apo si lojtare? Jo, më konsumoi, më bëri më të fort, shumë të përmbajtur dhe më bëri të lexoj brenda vetes time disa skuta të errta që as nuk e dija që ekzistonin. Olta, një pyetje si një fitues i këtij edicioni, njërë nga edicionet për gjatë tyre viteve. Më vështirë loja me lojtarët apo me produksionin? Pse me produksionin? Pse me ndonë? Në kuptimin loja me dhomën e rëfimit, loja me mesazhet, loja me informacionet, me shtytjet, kushtimisht loja në produksionin, kur e them, në kuptimin e mirë, jo në kuptimin e keq. Natyrisht, e kuptoj, jo, natyrisht me lojtarët, sepse produksioni vetëm na ka ardhur në ndihmë, ç'është e vërteta. Na ka ardhur në ndihmë, më ka qetësuar kur un kam qenë shumë e shqetësuar, më ka fshir lotët në mënyrë figurative kur un kam qarë ndom trofimit. Jo, ka qenë një për marrë një shembull konkret. Dhoma rëfimit është një mbështetje, nuk pikrisht, është një e tash kuptimin e mirë të fjalës. Për shembull, dhoma rëfimit një shumë mirë secili banor dhe një artë mira të forta, domethënë që i ka nga jashtë vetit e tyre, edhe kur ja vën pa ato ndukje, që ai të shkëlqej me një moment. Për ty ishte e vështirë? Jo. Shije si me sa duket unë brenda shtëpisë kam pasur bariera shumë të forta mbrojtëse, shumë të forta mbrojtëse. Dhe nuk kanë arritur dot që të më deportojnë. Okay. Shumë gjëra nuk kanë arritur dot që të më deportojnë dhe të më plagosin mua deri në pikën që të më mbesin një shenjë e fort në gjendjen time. Me sinqeritetin që të karakterizon, pse fitoi Luizi? Pasikjes time e meritonte pa diskutim. Jo, po pse fitoi Luizi? Pa, nuk pe vëm tash në diskutim se në është hipotezë, edhe ngrem hipoteza, edhe teori konspirative. Me sa duket diti të deportojnë zemrat e gjithë shqiptarisë shumë mirë se kush do tjetër. Momenti që ai e mori publiku me vete ishte? Si? Momenti që ai e rëmbeu publikun dhe e mori me vete ishte, cili ishte momenti? Me çka kam dëgjuar jashtë kur gënjeu që ishte smur. Ky ishte momenti. Çka kam dëgjuar jashtë? Me së përflasin për Luizin, një deklarat e ti brenda, pas dualjes të ndë, ka qenë që në Big Brother 3-shin do ishet një dyshe fantastike ti dhe Luizi bashkë. Të e ka thënë ai? Po, po, e ka thënë ai. Kjo është ëndra Luizi. Le të themi. Po të mos ishte malli për dualjen dhe me qenë se e di që e ke shprehë dhe ti vetë që nuk do të aprovoje ma si eksperiencë. Do të rjetoje këtë ëndër të bukur ose po, këtë eksperiencë me vetë do marrë dhe çuni dhe do hym të treshit të tre. si do e kishe pa vetën me Luizin si një lojtari vetën? Nuk nam poshtë do të njëri fare. Dhe tre Big Brother arresht hym ne, nuk nam poshtë do të asnjë. Është e pa mundur. A sa jeni të ngjashëm, jeni edhe të kundërt si tipa. A ishte kjo ajo që ju bëri, ndoshta edhe meq kushtimisht brenda lojës, sepse pavarësisht momenteve që kishit debate, kishit kundërshtime ndaj njëri tjetrit, kishte momente sikur kishit konsiderat ndaj njëri tjetrit për çështjen personale. Po. Kishim shumë respekt për njëri tjetrin. Kjo është vënë re nga gjithë publiku, në fakt, se mua ma thonë gjithë ja dhe ti vetëm bëre këtë pyetje. Kjo është e vërtetë. Kishim shumë respekt për njëri tjetrin, nuk e preknim njëri tjetrit aty ku s'duhet ose nuk është se një muaj i fundit ose edhe më shumë se një muaj ne nuk e godisnim më fare njërin tjetrin. Mbanim qëndrim, do të thënë me gjëra të vogla, po nuk e godisnim. Do të thënë unë kisha plot gjëra që mund ta godisja atë që ta adopsoja dhe nuk e bëja. Dhe ai e dinte shumë mirë këtë gjë dhe as ai se bënte me mua. Po, kjo është një respekt që ti krijon për lojtarin dhe është një lloj dakordësie që ti bie me veten dhe me lojtarin heshtje që okej, ti je i fort deri këtu, unë jam e fort deri këtu, hajde luajm pastër, bukur dhe vazhdojmë kusht fitoj. Ishe shumë rebele brenda. Nuk pranoje... Jam më shumë jashtë. Kam qenë shumë e përmbajtur brenda.
Çfarë do të thësh ka se për mbajtur brenda? Malli për djalën. Vetëm ajo më ka mbajtur shumë herë të frenuar, shumë herë që mos bëja ndonjë gjë më të zhurmshme, ajo më ka mbajtur pa diskutim. Kur bësh nën, gjërat ndryshojnë. Zemra dobësohet edhe ti bësh shumë i ndjeshëm. Në përgjithësi me banorët. Dua të theksoj diçka. Jam një nga banorët që nuk kam ofenduar kurrë. Jam një nga banorët që nuk kam sharë kurrë. Dhe jam një nga banorët që nuk kam bullizuar, nuk kam shantazhuar, nuk kam kërcënuar kurrë. Çdo gjë e kam thënë me argument. Me maturi. Me maturi, mbase në mënyrë pak arrogante, është e vërtet, po kjo është pjesë e karakterit tim dhe nuk kam dërmën të ndryshoj. Pse kishin probleme banorët me ty atër? Ha prapse. Se di, duke kaluar nga unë, kalonin nga Prime, me siguri. Rruga e suksesit ka një Te Luizi nuk jam bante. Unë isha e vetmja ura lidhse me Prime, me sa duket. Rruga drejt suksesit për me rënë syt publikut ishte përmes Olta Gixharit. Olta Gixharis. Unë që kam pas lojën më të vështirë aty brenda, duke qenë se për një kohë shumë gjatë, gjithë banorët që hynin Luizin vetëm e përgdhelnin dhe mua vetëm më binin. Unë kam pas një lojë shumë të vështirë, por dua të jap një mesazh shumë të fortë dhe me këtë do ta mbyll intervistën. Dua të them që më vjen shumë keq që jemi në shoqëri kaq maskuliste që gruan nuk jemi mësuar ta shohim luftarake. Po jemi mësuar ta shohim kokulur, të bëj punë të shtëpisë, të mbaj fëmijët, të rrisë fëmijët, të mbaj burrin dhe përtej kësaj, nëse një grua bën gjëra përtej kësaj, ajo nuk është e duhura dhe ajo nuk po bën mirë. Këtë mesazh dua t'jap. Unë jam një grua e fortë që po rris fëmijën tim dhe kam treguar ndër vite që kam lënë çdo gjë për të rritur fëmijën tim jashtë shtetit dhe tani jam kthyer këtu, kam lënë karrierën time për atë dhe tani po e rinis prap. Pa lënë pas dore tim birë dhe bashkëshortin tim dhe familjen time, një grua e fortë mund të bëjë gjitha dhe duhet të bëjë gjitha dhe duhet të jeni të pavarura dhe mos ndaloni kushdo që të dalë përpara. Ky është shembulli i duhur. Ky është shembulli i duhur dhe pik. Me mirë kuptimin tuaj, një pyetje për fund, teatri apo filmi? Të dy. Pa diskutim, janë dy dashuri të ndryshme, janë dy eksperienca të ndryshme. Është nuk i ndaj dot, realisht. Domethën tani po më kërkon siç mund të kërkosh një nëne kë do më shumë, shumë apo gocën. Producenti më i mirë që ki punu me të? Gjithë shumë të mirë. Ti përmend dy emra unë të gjithë? Hajt. Hë? Hajt. Besnik Rapi apo në Shqipëri këtë themi? Besniku nuk do ta zgjedh kurrë, sepse nuk kam punuar me Besnikun asnjëherë dhe nuk kam pse zgjedh. Si duket si producent? I mirë Besniku? Shumë i mirë duket. Gruën e kam më të mirë akoma. Aktori ose aktoria më e mirë shqiptare përgjatë gjithë viteve? Unëre. Ose muza jote, kush ka qenë? Emër, një emër. Faruk Begolli. Shiko, në Shqipëri kanë qenë shumë, unë kam pas fatin e madh që në teatr kombëtar të bëhem e famshme në 2008-ën me duke luajtur Krajull Kamujës dhe Timo Flokës, që pa diskutim janë dy, Timo ka qenë profesori im, ka qenë pedagogu im. A mund të bëj një përshëndetje për RTK-n? Faleminderit shumë që na ndoqët. Ju dua shumë shqiptarët e Kosovës, shumë se e di që kam shumë vështetësi atje. Edhe faleminderit shumë Egzonën, edhe si e ke emrin ty? Luiz. Fitusin e Bigut për intervistën. Faleminderit shumë që erdhët të dy sot. Mysafirët më nëzoa të momentit dhe javës, nuk ishin se si të mungoni në një edicion të emisionit nëzoa, kështu që shpresojmë t'ju kemë pëlqyer këto materiale që i solëm sonte për ju, dhe natyresht dhe takohemi sërish të shtunën tjetër në terminin e njëjtë në Radio Televizionin e Kosovës. Duke shpresuar që datë të kënaqur me atë që kemi përgatitur, siç e tha dhe Egzona, lëm ta kemi javës tjetër në të njëjtin termin e shtunë ora 21. Ju mos harroni na shuani në rrjetet tona sociale, qoftë në Instagram ose Facebook me emrin Zaro TK. Aty gjeni edhe pjesë të shkëputur nga intervistat që kemi realizuar dhe që u transmetuan këtë të shtunë. Kështu që? Ishte kënaqësi ju përshëndesim këtë javë nga Tirana e Bukur, kështu që deri javën që vjen, vazhdoni të qëndroni me programet e RTK-s. Mirëmbëjtje. Natën.